Anita, e di se gjithmonë në sëllinë të rrisë më sukri, merë pyti se lidhen me Ramushin, me zotin Haradinaj. A lidhun futbol e najherë? A këshyr futbol? Cilë është se sunë ka rarë asë me pyti zëmë për politikë me ta? Cilë është raportit ti me futbolin? Gjdo ditë, sa është ka që me futbolin? Jo, jo, gjdo ditë del me nga, shka ne dhe bashka, po, bëni të shqitë gjata. Jo, nuk lumë futbol aj, asë njerë s'ka lujtë futbol, nuk është se e për cilë shumë futbolin, nështë ta kështu lojimet që i dali në për telefon gjatë kohës sa është makina dhe mund në të me i ledzu, po në ndeshjet e Kosovës kemi qenë të regullt të dytë dhe me shumë pasione këna për cilë. Edhe pasi është lerguar nga posi kryeministrit, apo më shumë sa ka qenë kryeministrë? Po, masi që është lërgu prej kryeministrisë dhe kryeministrit nuk e di nëse ka ndodhë më në indeshë, se ka qenë pandemi, karantinë. Po, s'ka pas të fëzë, po. Edhe pëse shkonin da, disa, me ftesa, shkojnë, mund shkojnë me ftesa VIP, edhe kur ka qenë mbyllur, politikanët mund shkojnë. Po, s'ka pas ndeshë, nuk e di nëse. Po, s'ka pas ndeshë, kanë qenë atë të mitësora. Politikonat shkojnë me këqyrë futbolin para zgjedhjeve zakonisht. Edhe nga për logje, kur luët se ju ka nevoj. Jo, Alberti nuk është dakord këtë të kjo pjesë, asë unë jo. Unë e muj ka dhuras të këmë posë fatë me taku, faktikë zotin Radina, dhe vetëm muj me përmenë që është një adhuru si futbolit, e lojën mas Haiti, lojën e parë, kërë këmë luët 2014, personë e parë që këmë taku politikisht, ka qenë zotin Radina. Edhe ka qenë vetëm në diskutim si adhuru si futbolit. Kështë se Kosovë me të vërtet e dojnë sportin. Êshtë aktiv, pra delë shumë shpesh nga fotografitë që shojnë për të vrapuar, edhe maratonën e fundit, e keni bërë bashkë? Apo ka qenë vetëm Ramushi? Jo, unë... Gjusë më maratonën, apo se ishe një stejnë? Jo, maratonën, po, maratonën e Prishtinës, po e di që para disa ditëve ka qenë edhe një në Gërmi, një shtek ma i gjatë e kam bo ato. Ato e ka bo Ramushi vetë pa mu, kurse maraton, po, edhe unë... Që ta dini jo, do me thonë, me rezultat. Për herë e fitoj maratonën, se unë luftën maratonë, e kom pëshë me Ramushin. Edhe merë rezultat më të mirë saj. Edhe unë gjithë më në fitoj, edhe dalë me rezultat më të mirë, po unë nuk bëjë këshu ka shumë pompozitet. Shkoj marë i punë dhe...